Tu, que é o que queres, tu? Se és civil, custas-me brava? És memorandumi, como fala, permendoria, é terrenve, é terrenve, de policista shtetit për të mbrojtur vendin, dëshmorta dheut atje. Dhe vetë dikush e përdhunon në atë formë. Po këtu ka përgjegjësi dhe policia lutem, që të lutem, e përdhunon, thaj. Ai është institucion që do të ndruhet. Të lutem edhe një ai lapidar atje është institucion i cili në mënyrë absolute nuk lejon njerit të acënoj. Dhe ka ligj për atë punë. Dhe tani jam i indignuar sepse tani ndoli përpara ajo skenë. Ajo skenë që ti të përdhunosh për mendoren e të rëndve për mbrojtjen e rendit në Republikën e Shqipërisë, kjo është vepër penale kjo. Ja ky moment këtu. Gjithsesi po largohem nga kjo. Kemi dy skena të revoltës. Kemi një tek Ministria e Rendit ku përballë kësaj turme e cila kishte dalë me moral, dhe un po them kishte dalë me moral për të protestuar, vuri vetëm figurën e policit. Jo njerëz, po figurë, dhe figura përfaqësohet se s'ka si mbaj uniformën, një u do ta mbaj. Dhe atje kishte 10 veta që nuk rezistonin 10 policë, por thjesht thonin, kjo është policia, këtu e këtej nuk do të kalosh. Pa. Dhe misioni i saj kaq ishte. Dhe po të shikosh, revolta në momentin e parë ka qenë realisht paqësore. Natyrisht, ky grup i huliganëve, ajo Brëthama, nuk kishte këtë mision, kishte mision protestën dhe sulmin. E bën sulmin. Bën dhe përleqen. Nuk ra çan dot span vajtën të kryeministri. Në kryesi, në kryeministri, reagimi i turmës ka qenë më violent. Më violent. Edhe pse kishte këtë trup përpara që ishte figurë thash e policisë, është vetëm paraqitja e policore, e cila ka vetëm mision të thot deri këtu e ke të drejtën, më tej nuk duhet kalosh, por vetëm kaq, nuk ka asgjë tjetër, ai është as pa shkop nuk është. S'ka asgjë, ka vetëm uniformën dhe kapelen. Në momentin kur u përshkallëzua, shive tani, vandalizmi. Në momentin kur filloi vandalizmi, këtu tani nuk kemi një turm që ka moral, por kemi një turm vandale e cila ka vënë vetes detyrë të përdhojë shtetin. Nga ky moment shihen në mënyrë proporcionale çfarë bën shteti. Në mënyrë proporcionale futen FNSH-ja. Tani futet FNSH-ja. Pra në momentin kur turma del jashtë misionit moralitetit të vet, nga ky moment shteti vend lëvizje ato instrumenta që i lejon ligjin në proporcionale. Më duhet ndryhë këtu se vetëm një gjë duhet të them. Pra djegja një pemë varet se si mund të jetë një akt vandalizmi siç thoni ju, po edhe mund mos jetë, për atë çfarë ka ndodhur. Për atë që ka ardhur nga një ngjarje shumë e rëndë. Atëre i dashur, sepse këtu nuk është vetëm pema që është djegur. Se mbas sa pemë djegur ke xhamë thyr. Kë thyen? Me të drejtë, zotnia i cili ka përgjegjësi edhe institucionali si që është, po edhe përgjegjësi qytetare e thotë, ajo që po thyet është pronë që ta paguim ne. Është e jona. Përse duhet ta thyesh? Kush të pengojit protestos? Proteston në të gjitha formët e tua. Për shkallëzoj protestën. Po vajtën të bashkia. Vajtën të bashkia. Thyen të gjithë zbukurimet të bashkia. Përse? Dirin 100.000 njerëz aty, nuk ka kryeministër që nuk ta shkarkon ministrin e brendshëm. Çojnë 30.000, 40.000 njerëz aty. Ku do të dalë që ta mbyll? Kjo turm që lëvizi në momentet e para dhe u thirr si një lëvizje me moral. Po duhet dalë, do të dalë mbështetin. Por ku përfundoi? Se mendoni që ka një skenar për protesta dhe a do të djegë këtë të vazhdueshme sipas jush? Se mendoj për skenar, sepse veprimi më i pamoralshëm tani po them dhe të lutem do ta shohësh jo si një reagim politik, pas reagim qytetar, ishte reagim i djeshëm i udhëheqës leadershipit të lartë Partisë Demokratike që del në konferencë për shtypje për këtë çështje. Zotri, ti je institucion. Prit të jepet përgjigje. Përse ka që pa duruar për të kërkuar me dojë mos doreqen kur nuk ka as 7 orë që ka ndodhë në gjarja? Shof asë gjotë po mërë, më vërështë sunë, zutë mërë në më përgjigje. Ti mu dilë me zëdhënësit e tu, po mos di si lider. Dhe vete si lider politik në shtëpi për të ngushulluar. Po kjo është. Jini vete apo jo. Ja ku vajti. Dhe vajti me përgjegjësi qytetare si komshi. Dhe e shikoj, dalloj me njerë vetën, tha. Nuk vajt as i deputet, lutem, tha. Kam vajtur si komshi. Një veprim qytetar që e bëjmë të gjithë ne në respekt të komshiut, në respekt të viktimës, në respekt edhe të nderve dignitetit që na përfaqësojnë të gjithë shqiptarëve që në gjitha këto raste i ndodhemi pranë njeriu që është në nevojë. Nevojë është materiale, po është edhe shpirtërore. Okay. Por nuk mund të vej drejtu si politik për ngushëllim tani më.
Kanalizimi. Që nga ky moment, kur ti e kanalizon politikisht procesin, nga ky moment, dhe aq më tepër pastaj, kur burit e tua fillojnë të prodhojnë skena mbi ngjarjen që ka ndodhur ashtu siç e duan ata vetas, dhe kur ngjarjet do shohin që do të rrezojnë të gjithë ato që janë deri tani, atëherë që nga ky moment nuk është gjë tjetër veç skenarizim. Okay. Dhe skenarizimi është 1, 2, 3, 4. Do ndodhi këtu në Tiranë, do ndodhë në Durrës, do ndodhë edhe të tjera. Një skenar politik. Vogël, kam një komentar. Jetën e kam më fal 2 ditë ka, sa kam tepër, se një gjë që s'ka moral nuk ka jetë. Ka protestën e parë, ka emocionet e para, por nuk ka jetë më pas, s'ka moralin brenda. Lëvizje duhet ta dimi mban morali. Për sa kohë ato kanë moral, nuk i shuan, jo policit jetë, ja, kush do tjetër. Do ta shohim në orën 10 se sa do të ketë. Ka protesta e 10-s ka rënë më burr, se raq tani. Nuk ka protestë më 10. Ka rënë protesta që këtu. Mendimin e regjisë do doja ta kishim pikërisht e pamjet nga sheshi para kryeministrisë, po ta bëj gati edhe më një. Kishte diçka zoti para se të ia fjalën deputetit? Moralisht takon që të merra më pak në këtë panel, më pak e më me politikë. Po. Sepse nuk unë sëpërfaqësoj do thotë dhe mundona që mos të merrna me pjesën e politikë se nuk kam. Por unë si qytetar nuk e shoh të pamarrshme zgjidhjen e liderit të opozitës. Të paktën unë. Pse? Dhe po se aja ashtu e gjykon që duhet shkoj atje për Gushllim, se në fund fundit opozita ka dhe një mision që të gjindet asaj pjesës, po themi, sepse dhe këto momente kemi institucionin shtetëror që përfaqëson shtetit shqiptar dhe qeverinë që është policia, dhe një qytetar që ka ra viktim. Dhe në këtë moment, unë mendoj që lideri opozitës përfaqëson pjesën e më të pambrojtur shoqërisë, ha? Se kështu i bie, sepse ai që është me pushtetin. Po, shiko, tani unë kështu e mendoj. Një minutë, fal, ti pozicionove sepse jo shumë e rëndësishme. Më fal, shoqërisë sot që flasim po. Jo, kështu ti ke mendimin tënd. Shumë e rëndësishme. Le ta shpreh mendimin, e mbarua atë. Jo, po, shiko, shumë e rëndësishme të ndajë. Ky më fal, duhet ndar me dojë mos ky moment se pastaj vazhdoi logjikën. Po, zoti Meçe. Jo, pastaj vazhdoi logjikën. Se në një krah është një qytetar, në krahun tjetër është një institucion. Në fakt nuk është ky realiteti. Realiteti është që në një krah ke një qytetar, në krahun tjetër një polici i cili ka shkel ligjin. Përfaqëson institucionin. Të lutem tani, se vetë qytetari, po dhe qytetari përfaqëson qytetarin, themi ne, por qytetari është individ. S'ka asa atë polici është individ vetni. Dhe në momentin kur shiko, sa është drejtuesi politik i opozitës shqiptare është aq inteligjentshëm sa të dalloj qytetarin nga polici. Kemi kujdesim ne tema. Jo pra tani, qytetari viktimën mos ta politizojmë në asnjë moment. Ta lëm atje ku është. Viktimë institucioni zot. Viktima është viktim polic. Ne duhet i ndajmë këtë gjë. Viktim polic apo viktim shtet? Një minutë. Se viktim shtet un jam dakord me ty, po nuk jam dakord me ty për sa kohë që të marrone te komentet e mia. Dhe të jemi sa më korrent në ato që si nxjerrim nga goja dhe definicione teknike. Pse do them? Sepse ti më thua sprefaqësim, qytetari nuk mund thotë sepse s'ka asnjë atribut që të përfaqësoj pjesën të qytetarisë, kurse punojësi i policisë ka atribute të ngarkuara me ligj, që përfaqëson shtetin. Sepse nuk ka dalë aty si ka qef për të dalë, nuk shkon shërbim si ka qef, a e vërtet shkon për të marrë rrogën, por ka një ligj se cili ja mundson dhe ka një atribut ngarkuar me ligj. Dhe nuk mund thosh që polici përfaqëson policin. O zotri, nuk mund të thosh që polici përfaqëson policin. Jo, çdo shkelje që bën punon shtetëror nga policia. 13.000 polici përfaqëson policin, çfarë do të thotë? Kush ka thënë ty këtë që çdo ngarkesë, çdo shkelje ligjore që bën punonjës shtetëror penalizohet shteti? Penalizohet ai që përfaqëson ligjin. Jo, çfarë përfaqëson? Ka atribute, lutem shumë, ka atribute. Po i ka atributet, i jepen atributet dhe në momentin kur i shkel penalizohet. Penalizohet. Dhe kur ai i shkel nuk penalizohet ministri se shkel ligjin çdo punojës policie. Po pse dha ministri Bullgari, pse dha drejtim, pse? Pse nuk u përgjigj policia? Do të shohësh rrethana sepse ne po the atje ne mund të themi edhe një gjë tjetër meqense po nuk dua ta them këtë se. Po thuj ora. Juve, o juve më fal, nuk do të them juve. Po meqense morë përsipër. Jo, s'ka problem. Në 21 Janar, po? 4 persona të vrarë drejt për drejt nga policia shtetit. Nga shteti shqiptar. Me mbështetje drejt për drejt të ministrit, Rendit. Si. Ministri Rendit sot del në mbrojtje qytetarit kur është përgjegjësi kryesor i 4 vetave. Prandaj nuk ka moral dhe të drejtë të flasë. Dhe bilemo sa ro, jo rrethana, po janë më rënduese ato që janë bërë në Janar. Në ishte Janar janë më ndrur sepse kemi një institucion përballë institucioni. Do të tani kemi një individ përballë një individi. Atëherë me prandaj mos u fusti në këtë pjesë, në këtë pjesë keni ka një ngarkesë lideri opozitës sot. Se nuk ka të drejtën morale më të dajnë. Dakord jam. Absolutisht. Unë jam dakord.
Shumë disvavor. Un jam dakord. Sepse kishte institucioni për ta.